falenderoj më së pari familjen e Shumujës, lagën të të gjithë. Dhe mirë mërë që u takova këtu edhe me njerës të tjerë, edhe të gjithë. I shohë një ftyrë ashtu për të ardhmen që ka për me lullëzu të amon që shduhet. Edhe i shohë disa, edhe i ndëgjojmë realitet disa thanje të mira, disa vjersha të mira. Mirë po, unë kisha për vedi një vjersh të vjetër, që kisha për me thanë, e ndoshta për shemull, gjithmona nevojitet ajo, shkronja tona. Që kur doli shkronja jonë, të pak njerëzë mësojnë. Të tjertë hiqen me një anë, thonë, jemi grekomanë. Të huaj duan të mbajnë, të mohojnë Shqipninë. Shqipnia do të ndërtohet, shumë do të zbukurohet, me shumë gjanat e mira, me mejtep e me skolira. Zduam shkronja më turqisht, as që duam më greqisht, krejt Evropa latinisht dhe shqiptari shqiptarisht.